Dë bëra e parë në majet të mashkullorës soli zyrtarisht sezonin e dimrit për banorët e fshatit Panarit, njën nga fshatrat më të thellë në juglindje të vendit, të cilët janë bërë gati duke marrë të gjitha masat për një dimër të ashpër që e çon drejt izolimit këtë fshat. Fshati Panarit është zona e thellë malore, i para përgatitemi dimrit. Nevojat që ti keni plotësoj që tani. E cilat janë ato? Të parat janë ushqimet e përdiqme, njëkosisht edhe koncentratin e lektoris. Bendimr, izolojnja këta të rinjë që shkojnë do të tjetu, këta mësusat i ven, këta i fermierët, këta i kanë keq na neve, i kemi bërt keq e nënja. Pet, tërhan të embëlet fart, roshnica, fasule, patate, lakra, qep, Në kushtet e një dimri që zjat dhe që shoqërohet me temperatura të ulta, mungesë energjisë elektrike, banorëve u duhet një kohë gjatë për të siguruar bazën ushqimore dhe ilaçet, ndaj dhe përgatitjet fillojnë që prej muajve të verës. Dimri këtu është i ashpër, do bëhet bie pa sap. Me metro, jo kështu, po me metro. Rruga u bë mirë, po duhet mbajtur. Se bie të bëjë dimri dhe pastaj bllokohet. Me qënë se këtu në pjesën e dimrit vuajmë edhe nga ndërpreja energjisë elektrike, banorët kujdesen që të gjeni edhe mënyra alternative për të ndryquar në rastet e largimit të kësa energjisi, mund tjetë në një generator ose ku di unë ndryquës qirin e gjera të kësaj natyre. Gjithashtu mundohen që një pjesë e medikamenteve për të smurët kronik të gjenë rrugë alternative për të furnizuar, sepse ka dhe të smurë kronik të cilit duan mjekimet në mënyrë të përmueshme. Banorët edhe pse të përgatitur shpresojnë që këtë vit mos të izolohen dhe të ketë një dimër të butë. Megjithatë, një zonë e thellë si Panariti apo terreni i vështirë malor ka treguar gjithmonë të kundërtën. Vetëm në majën e mashkullorës rruga që të çon për në Panarit, dëbora shkon mbi 2 metra.